Drejtori i përgjithshëm ekzekutiv i Autoritetit për Duar të Durrësit Afrim Bakaj, në analizën e zhvilluar për ecurinë dhe rezultatet e vitit 2017, ka theksuar se ky vit do të jetë dhe viti sfidave të mëdha për portin më të madh të vendit. Sfida kryesore e vitit 2018 sipas tij do të jetë shtimi i sipërfaqeve të reja në zonën lindore, hartimi i projektit për thellimin e basenit dhe kanalin hyrës, projekti ideja për lidhjen hekurudhore edhe me terminalin perëndimor me rrjetin kombëtar. Ai përmendë dhe një sërë shifrash në rritje që synohen, si rritje me 15% e vëllimit të madrave, rritje e vëllumit të transportit tragedeve me 2%, rritje e vëllimit të kontejnere me 12%, mes të cilve edhe rritje me 50% të normës e fitimit për autoritetin për të valë të Durrësit. Parë një muaj, këshilli drejtues ka miratuar plan biznesit e autoritetit për të valë të vitit 2018, që ka përbënd dhe sfidën e autoritetit për të valë. Objektivat kryesore që vendosen janë këto: rritje 15% të vëllimit të madrave, rritje volumit të trageteve me 2%, rritje vëllimit të kontinereve me 12%. Sfida kryesore e vitit 2018 do të jetë shtimi i sipërfaqeve të reja në zonën e terminalit lindor, hartimi i projektit për thellimin e bazenit dhe kanalit hyrës të portit, projekti për lidhjen e hekurudhave në terminalin lindor dhe terminalin perëndimor. Kjo të lidhet me rrjetin kombëtar. Realizimi këtyre arritjeve dhe objektivat për vitin 2018 do të sjell rritje me 50% të fitimit për autoritetin portual Durrës. Nën drejtori i portit Petri Qeshizi u ndal në mënyrë më të detajuar mbi problemet që duan ka përsyer dhe shifrat e relatuara. Në analizën ekonomike financiare të vitit 2017, kanë marrë pjesë përfaqësues koncesionarëve nga kompania Stivador, nga agjensitë detare spedicionere, përfaqësues nga agjensitë e tragjeteve të tjera.